Ndeshim mjaft e fortë është zhvilluar në mes të dritës vendëse dhe llopit nga Podujeva në stadiumin e qytetit në Gjilan, ku është demonstruar loje mirë nga të dyja skuadrat, por në fund pikëve të plota janë gëzuar mysafirët nga Podujeva, pasi ndeshja është mbyllur me fitore minimale të llapianëve. Drita edhe pse ka dominuar lojën si në pjesën e parë, po ashtu edhe në atë të dytë, nuk ka arritur që në ndeshjen e parë para publikut vendës t'i gëzojë ata me fitore. Loja e fortë dinamike në çdo pjesë të terrenit është pas sot në këtë përballje, por gjakftësia e skuadrës mysafire doli të ngallënjej mbi dëshirën e madhe të futbollistëve vendës për fitore, të cilët që nga fillimi i takimit me ngulm Sulmanin Portën e portierit mysafir Ilir Avdyli. Disa raste të mira nga skuadra vendëse ishin momentet më të veçuara në fillim të pjesë lojës së parë, gjithsesi minutave 26, 28 dhe 35, por mungesa e gjakftësisë në çastet vendimtare bëri që ato të mbetën të pakonkretizuara për të shkuar në pushim me porta të paprekura. Edhe në pjesën e dytë, drita kishte një dominim të lehtë në teren, duke krijuar disa raste të mira shënimi, si ai i minutës 50, kur Murati i freskët pasi ishte inkuadruar në pjesën e dytë, u gjendi vetëm para portierit mysafir, por u ngatrua me topin. 10 minuta më vonë, saktësisht në minutën e 60, Semir Zeneli pas degazhimit nga mesfusha, doli i vetëm për ball portierit mysafir. Kur të gjithë presnin topin të përplasej në rjet, gjuajtja e Zenelit shkoi drejt në duart e portierit të llapit. Sa kalonte koha, mysafirët me mençuri arrinin të konsolidoheshin në të gjitha raportet për të rrezikuar ko pas kohe me kundërsulme e që rezultoi me golin e shënuar në minutën e 70 nga Berat Hyseni. Pavarësisht përpjekjeve të shumta të skuadrës vendëse që së paku të barazonte rezultatin, goli i Hyseni doli të jetë vendimtar për të përmbyllur këtë takim me fitore minimale të skuadrës udhëtuese. Pas ndeshjes janë prononcuar edhe dy kryetrenerët të skuadrave, Sedat Pajaziti i Dritës dhe Tahir Batatina i Llapit. Në prononcimin e tij, Pajaziti ka vlerësuar lojën e zhvilluar nga skuadra e tij, duke u shprehur i kënaqur me angazhimin dhe dinamikën e futbollistëve të Dritës, por jo edhe me epilogun përfundimtar të takimit, e cila se edhe nuk ishte pasqyra reale e forcave në teren. Në fakt, sot jam i kënaqur me lojën e lojtarëve, me angazhimin e lojtarëve, dhe funksionoi gjithçka. Kjo është futbolli, me një kundërsulm, me një ndoshta një gabim rradhitje kur do me avansu, edhe pson. Deri në atë kohë, mund të them se minutë mbi 70% e kishim ne kontrollin e topit, e kontrollojmë gjatë gjithë ndeshjes. Kjo është futbolli, ka 3 rezultatet edhe humbjen edhe barazimin edhe fitore natyrisht. Tu të qojmë kryt lartë, unë jam i knaqën më përgjësi, edhe loja ka funksionu në natyrisht që na duhet akoma punë, sepse kemi pas vetëm një muaj fazë përgatitore, kemi lojtarë të ardhur mjaft, po më përgjësi unë për vete, përveç rezultatit, s'kam që i shgënjim dështë të tifoz, që i kam prit ma shumë, unë jam i knaqën. Në anën tjetër, kryetrajneri i Llapit është shprehur të jetë ndarë shumë i kënaqur me lojën e skuadrës së tij, por mbi të gjitha me epilogun e takimit, ndërkohë që ka vlerësuar edhe lojën e skuadrës vendëse. Po, mbi të gjitha ka qenë lojë mirë, një lojë e cila me të vërtetë ka qenë e kënaqshme për shikueshmërinë e cila ka qenë tribuna, besoj se një lojë e tillë, një lojë me një ritëm të shpejtë, një lojë me aksione të mira të rrjedhshme i ka hija futbollit të Kosovës. Edhe besoj se kemi dëshmuar dy skuadra, si janë dy skuadra të mira, dy skuadra të cilat dinë atë luajnë futboll të mirë, futboll cilësor. Mbi gjitha ne kemi luajtur një lojë taktike të cilat kërkojshëm nga kundër zbritja të vim drejt e finalizimi, ashtu do të në rast të konkretizuam me gabimin e mbrojtjes, edhe erdhëm drejt e finalizimi, për ndryshe ka qenë një lojë baraspeshuar, drita vret se ka një skuadër shumë të fortë, një skuadër stabile, një skuadër e cila punon gjatë gjithë kohës, dhe besoj që drita me këtë organizim, me këtë skuadër, besoj që do të jetë shumë lart në tabelë, po marr parasysh fitoria, do të jetë nganjëherë fati është në anën e saj, por dy skuadrat kanë treguar lojë të mirë, në drita si dy uroj suksese në tarmen, dhe shpresoj në esë skuadër e Llapit vetë sa kena fillu pak të qeje shumë do të të tregojnë allëmë, sepse është herët do të tashti të edhi që kam shumë prurje në skuadër dhe komponimi skuadrës kërkën ko, po në bitë gjitha ka fillu skuadrët komponohet dhe besoj që ditët në vjem ende do t'jena allë ma të efeshëm. Gjatë ditës së sot me janë zhvilluar edhe 4 ndeshje të javës së tretë të vala Superligës në futbol, ku janë shënuar këto rezultate. Pra drita Llapi 0-1. Në ndeshjen tjetër të zhvilluar në Ferizaj, skuadra tjetër Gjilanase Gjiloni ka shënuar fitoren ndaj Ferizajit me rezultatin 1-2.
Prishtina si vendese ka qenë bindshëm më e mirë se Hejvalia duke përfunduar me rezultat 3-0, ndërkohë që ndeshja në Drenicë në mes të Drenicës dhe Besës ka përfunduar me rezultat të barabart 1-1. Ndeshja tjetër e zhvilluar në Mitrovicë në mes të Trepçës dhe Lirisë ka përfunduar me fitore të thellë të mysafirëve nga Prizreni dhe në Mitrovicë Trepça Liria 1-4, pra fitore e mysafirëve. Nesër zhvillohet edhe takimi i fundit i javës së tretë në mes të Feronikelit dhe Trepçës 89.